Ish kryeministri Sali Berisha në profilin e tij në Facebook ka dënuar veprimin e policisë së shtetit ndaj selisë qendrore të Partisë Demokratike, duke quajtur atë rrethim stalinist. Në një akt provokacioni të ulët të tipit stalinist, Edvin Krystagjerama rrethoi dje me falangat e tij të krimit me bandit me uniformë pa uniformë selinë qendrore të Partisë Demokratike, shkruan Berisha në Facebook. Me këtë akt të mirëfill terrori publik ndaj Partisë Demokratike, antarëve, simpatizantëve dhe drejtuesve të saj, kreu i mafias shtetërore dhe krimit të organizuar kërcënoi e përdori banda shtetërore ndaj opozitës dhe partisë së saj kryesore. Është ky rasti, ti themi sot, kryeministrit Rama se demokratët, as ti e as etrit e tu biologjike politik, nuk do t'i trembin dot. Ti themi se mos i provoko dhe zemëro demokratët, se siç të kanë treguar një herë vrimën e miut, ata janë gati të të tregojnë atë përsëri. Në Facebook, Berisha i bën thirrje qytetarëve të ngrihen sa më parë në një revolucion demokratik për të shporur pushtetin e bandave dhe të krimit, pushtet i cili po shkatron vendin.